Vera Andrron Detin bën histori në festivalin japonez, kresniqi, po përtisja, qeshja, qaje nga gëzimi. Për herë të parë në historinë e tij, filma nga regjizore femra fituan dy çmimet kryesore të festivalit japonez që po mbahet në Tokyo. Filmi që parashet një dramë gjysmë autobiografike të regjizores kosovare Kaltrina Kresniqi fitoi çmimin kryesor në ceremoninë e filmit në Tokyo. Në një ceremoni virtuale të transmetuar drejt për drejt nga kryeqyteti I Japonisë, kurse drama La Civile regjizores rumune Teodora Anna Mihai, gjithashtu e bazuar në një histori të vërtet, mori vendin e dytë në Tokyo. Çmimet kryesore në këtë ceremoni në Japoni u zgjodhën nga një juriu heshur nga ikona e ekranit francez Isabel Hype. Pasi shumora e lajmin sot në mëngjes se filmi është përblyer me çmimin kryesor, po bërtisja, qeshja dhe çaja nga gëzimi ta Kresniqi, duke theksuar se Vera Dreams of the Sea ishte filmi I parë I Kosovës që konkuroi ndonjëherë në Tokyo. Faleminderit shumë për këtë nderim, shumë më bësh toja jo. Vlerësimin që ka dhe shpërblimin prej 30.000 eurove. Për këtë sukses të filmit ka shkruar edhe The Hollywood Reporter. Vera Andrron Detin është me skenar të Dorontina Bashës dhe me regji të Kaltrina Kresniqit, film që po vlerësohet shumë në festivale të ndryshme. Premierën botërore e kishte në festivalin e Venecias. Filmi ka për reportazh kryesor një 64 vjeçare përkthyese e gjuhës së shenjave që jeton në Kosovë. Ajo e sfidon burrin e saj patriarkal me qëllim që të mbrojë vajzën e saj, të cilën ai e ka mohuar. Filmi Vera Andrron Detin me producen Shkumbin Istrefin dhe bashkëprodhimi Puntoria Kreativistra Kosovë, Dream Factory Maqedonia e Veriut dhe Papa Dimitri Production Shqipëri dhe është mbështetur nga Shëndra Kinematografike e Kosovës, Agjensioni I Filmit I Maqedonisë Veriore dhe Qendra Kombëtare e Kinematografisë në Shqipëri.